Mbrëm personat të panjuhur kanë kryer një vjedhje në shkollën e mesme me komunale Gjoce Stojqevski në Tetov në kabinetin e informatikës i cili gjendën një apsir të ndarë nga shkollat hajnat gjedorve të natës me shufër metali dhe me forcë e kanë hapur derën e këti kabineti dhe janë futur në këto objekt dhe kanë vjedhur një videobim dhe më pas janë larguar pa mos i vrejtura skush. Dretoria e shkollës e ka informuar edhe organet e rendit të cilët gjatë ditës e sot me ka kryer hetimet e duhura dhe janë duke punuar për të zbuluar kryersi dhe kësaj vjedhje. Kjo nuk është hera e parë që hajnat kanë cak shkollat e mesme dhe filore. Ata në dhe shumë të në rasteve kanë si cak kompjutorët dhe laptopët. Dere më taninët disa raste, policia ka zbardur disa nga këta vjedhje dhe disa të tjera janë akoma në jetime.